Ja, och borsta dem. Det är inte så att ni var på sån och mina med. Mm. Gani am depus mi-a argulul organul meu. Eu știu, dar timpul cât organul meu știa, dar poți să mă ajută. Nu știu ce să strat. Să te apie în rege la gani, să te unești, așa, ok, să te apie în rege la gani, să mo, să știu ce am, mă, mă. Cu ăștia ești, nu? Să știu ce am, mă, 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 që ti nuk di me fol, nuk di me debatu, ta unë s'pëdu me të bo debat. Ta shpua, asë s'pëdu me bo debat, po kure, po një pyjtje, maroje. Like, mu qka? Apo, të tonë, like, you're childish, I'm sorry, but you're a kid. Shkës momenti jam, që shtu me foli, mes të më është edhe shqip. Këna, asë në bëne, bëne? Që flanë, po shke. Po ka që kjo ka qefë, po foli, dikush më flanë. Po në tu diqka, maroje, pyjtje në vlasë, që të qaj të dash në tonë. Tash kjo tash prap më konfirmon që unë ja pras prap tash this confirms that unë nuk duhet me fol me fëmijë më. Dhe kjo still a kid to me. But even though tash edhe pse je fëmijë tash ti prap I still give you respect prap të respektoj edhe kap dashni se është njerëzore. Tash edhe po i nimoj ka nis edhe pse s'kam nevojë më as çfarë pse aty. Po i nimoj se është njerëzore prap. If you ask me for help, kret me kohën kundër teje, po më kërkoj një ndihmë dhe e bëj me qesë. Nuk e marrë si tendencë, edhe nëse ti noshta e ke me tendencë. Ato mirë, flej mirë, okej? Çdo gjë e bën dyshim, as kusht të thjesht një gjë, por nëse për të kërkon një ndihmë, sido që ti ta kesh menu, ta kesh pas ti taktik, I will help you, se e kom karakter. I loj, jash lojës, I don't care. So, filloj të bo pyetja, prap ti mu, ta shë, mu qka? Mu qka o doj? Like, what are you saying? Tash kjo të konfirmon prap që une nuk do të me fol me fmi si ty. Natën e mirë, Linda. Tash natën e mirë. Lera. He's cute when he tries, but he really is not trying anything. Like, weird. Se kjo e dëngju me të njëzë. E po që kjo ishte? Kjo ajo që desha të dëshmoj edhe pëse s'kam prap nevoj me s'sharu të të kur gjo. Kur të thëmë. U shkan? Ma ka konfirmu. I'm sorry, but kur thëm ma ka konfirmu energjia që jam që e një është e konfirmu me, nuk është më veç besim, është konfirmim. Edhe që ato të isha me au dëshmu. E që shumë zemi trija mafia, s'po kuptaj, e zgjet të veta? Shart, shart, vete zgjet. E ka dit në është akuj letrën. Nuk e dit. Ka qefke. Kur e kam të konfirmu me, këtë bu që këndër bota, unë e disi saqë. E të shka ke? Se unë nuk e kom lu që të lojtë. Unë njëherë kesh doktori, njëherë kesh polici, edhe të një qytetare, zakonisht. When it's confirmed, I promise you, I vetona një të në temë që nuk, kur është të konfirmu me, it's done. Nuk pa një kush të shonë, kur të shonë. O djallë. Qëva? Këtë u thy, që aty krejtë për zonë. Kur shumë qënë delusion, I don't care, it's confirmed. Nuk zikluna, by the way. Se? Që ashtu s'kam djenja. Kur s'kam djenja, halo jenë në rëza? Jo, mërë vishtar s'kam djenja, zikluna. Nuk shto, po të vete. Mos fal anglisht. Okej, fal. Jumorës jam nervoz. Kam nevojë më kanë nervoz. Kam pranë.